Dhe Malishevës, filon përbalja në Gjilan. Cili dal nga dalësh nuk e zonë dhe në formacionin e trajnerit Arsim Thalçi. Ja, rasti për Venasit, Ardit Tahiri, 1-0. Por shohem, është anulluar goli. Super pasimi ishte nga Blend Baftiu. Betët 0-0. Vjen krosimi në qendër. Ky dëndim e kokë pret Fonton Maloku. Art Limani edhe njerë Almir Kryeziu. Almir Kryeziu, super levizje ti, krosimi, ky tentim. Pret Ilir Avdyli. Kënë është hapur loja për Almir Kryeziun. Almir Kryeziu, shumë i shpejt është. Almir Kryeziu, vjen krosimi. Avdyli ndërin për një moment. Berisaj e lapin nga Prishtina. Ja, krosimi, të farë mundësia dhe 1-0. Kalon e përsi drita me të startuar pjesa e dytë. Shohim Ilir Blakqori këtu. Krosoi dhe autogol ishte nga kushtrim Shabani. Shabani, vertikalizimin e zonë, mundësia për lapin. Pasimi është në qendër, shohim. Çfarë mundësie patën lapianët. Gerard Progni godet, edhe një tentim tjetër i Progni. Tolovi e krijuar në zonën vendase. Ky tentim shpëton drita, ka ndërhyrje të palejueshme në sulm. Insiston drita. Ja, ky kalim Harkimi, më pastaj tentimi Namanit. Pret Ilir Avdyli, Namani tenton depërtimin, është ndalur. Ja, Piro blokuan nga Aleksandër Milli, që edhe njerë përshojmë këtë Harkim në zonë më pas Progni. Ja, ky krosim, mundësia për lapin. Krosimi Gentrit Limanit. Tolovi e krijuar në zonën vendase. Flavori këndit Festim Alitema. Krosimi kyten tim e kuk. Vendasve. Ja, rasti. Almir Ajzeraj. 2-0. Fort, precize goditja e Almir Ajzerajt. Milic, Milic, levizje të mirat e ti, këtë tem.